Pas zhvillimeve të fundit në veri të vendit, drejtori Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Petri Tajeti, ka raportuar para antarëve të Komisionit Parlamentar që mbikëqyrin punën e kësaj agjencie. Raportimi Ajetit u bë me dyert të mbyllura për media. Megjithatë, kryetarja e Komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s, Ganimet Musliu, pas përfundimit të raportimit, tha se kreju i AKI-s njoftoi se gjendja në veri është e qetë, por se ekziston mundësia e përshkallëzimit të situatës. Sa i përket gjendjes së sigurisë, mund të konstatojmë në bazë të asaj çka dëgjuam sot nga drejtori, që gjendja e sigurisë në veriun e Kosovës e në Kosovë në përgjithësi është e qetë, por gjithmonë me mundësi të përshkallëzimit. Ajo është shprehur se pas dorëheqjeve të zyrtarëve policor serb, policia e Kosovës është në krye të detyrës dhe po kujdeset për ruajtjen e rendit në veri. Institucionet e sigurisë së vendit janë në krye të detyrës dhe janë të gatshme për çdo provokim të mundshëm ose për çdo iniciativë ose çdo veprim i cili kërkohet në bazë të rrethanave dhe situatës së krijuar. Raportimi i drejtorit të AKI-s vije pak ditë pasi përfaqësuesit e qytetarëve serb në Kosovë vendosën që të largohen nga institucionet e vendit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka dekoruar me medalje ish drejtorin rajonal të policisë së Kosovës për verin Nenad Gjurić dhe Aleksandar Filipovićin ish shefi operativës, që të dy janë suspenduar nga puna nga institucionet e Kosovës pasi refuzuan të zbatojnë vendimin e qeverisë së Kosovës për targat ilegale serbe.